Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Do t'ju kujtoj u Big Brother VIP, njihuni me programin e ri të Arbana Osmanit. Mirëmbrëma, yje, është programi që rikthen për publikun Arbana Osmanin. Kësaj herë jo në ekranin e madh të televizionit. Moderatorja do të vijë me një produksion totalisht të saj, që do të transmetohet në kanalin e saj në YouTube. Mos haroni, për thashëthemet e fundit, infot e fundit, duhet vetëm të bësh subscribe. Vetë moderatorja ka lënë një shënim në faqen kryesore ku njeh publikun me programin e saj të ri. Mirëmbrëma, yje, është një cikël emisionesh i konceptuar dhe drejtuar nga Arbana Osmani. Programi gjirohet në Bog, Malësi e Madhe, në shtëpinë e Arbanës. Ajo mirëpret në shtëpi disa nga personazhet më në zë të artit, qëllëmbës, sportit apo biznesit dhe i fton të gatuajnë bashkë, të rrëfehen, të luajnë, diskutojnë, këndojnë apo kërcejnë.